Në sloganin "Mbro paratë tua, siguro të ardhmen tënde", si vjet është viti 10 që Banka e Shqipërisë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, Shoqatën Shqiptare të Bankave, Agjencinë e Sigurimit të Depozitave, Junior Achievement of Albania, por edhe shumë partnerë të tjerë, organizojnë një sër aktivitetesh për të rinj dhe për nxënës dhe të rinj. Kam kënaqësinë të ftoj guvernatorin e Bankës së Shqipërisë, zotin Gansejko, ministren e Arsimit dhe Sportit, zonja Ogerta Manastirliu, dhe kryetarin e Shoqatës Shqiptare të Bankave, zotin Bledar Shella, për të mbajtur disa fjalë përshëndetëse. Ju lutem. Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se keni ardhur në hapjen e javës globale të paras, sikurse e tha edhe kolegja, ky është viti 10 që Banka e Shqipërisë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe të Sportit dhe Shoqatën e Bankave dhe organizata të tjera organizon këtë eveniment kaq të rëndësishëm në lidhje me edukimin financiar. Banka e Shqipërisë ka ndërtuar strategjinë e edukimit dhe përfshirjes financiare, strategjinë kombëtare të edukimit dhe përfshirjes financiare, me synim rritjen e nivelit të përfshirjes financiare të popullatës në Republikën e Shqipërisë, dhe rezultatet kanë qenë mjaft pozitive, duke krahasuar shifrat dhe të dhënat e mëparshme. Po t'i referohemi vetëm vitit 2023, ne shohim që rritja e numrit të transaksioneve elektronike ka qenë, pagesave elektronike ka shkuar në një nivel shumë të lartë, rreth 48 milion pagesa elektronike, me një rritje prej 24% me vitin e mëparshëm. Por të dhënat e përfshirjes financiare si pasojë e punës për edukimin financiar janë edhe më të mira, duke u referuar një shifre prej 70% të popullatës shqiptare me llogari bankare, pra që punon me banka. Synimet tona janë dhe më ambicioze, pra ne synojmë që të përfshim më shumë akoma nga popullata shqiptare, jo vetëm në drejtim përfshirjes financiare, por dhe të rritjes së numrit të produkteve bankare. Dihet që në kohën e sotme risia për sistemin financiar, sistemin bankar në të gjithë botën është digitalizimi, dhe në këtë kontekst pagesat elektronike, marrëdhëniet me bankat marrëdhënia e qytetarëve me bankat në drejtim pagesave elektronike, bardh dhe disa rreziqe. Prandaj dhe slogani i këtij viti për fushatën e edukimit financiar është "Mbro paratë tua, mbro të ardhmen tënde". Ky dy javor që do të shoqërohet me aktivitete, me leksione, me informacion nga Banka e Shqipërisë dhe nga Ministria e Arsimit dhe Sporteve, gjithashtu nga Shoqata e Bankave, Shqiptare e Bankave, do të shpërndaj informacion dhe do të informoj fëmijët, studentët, në drejtim të rreziqeve që mbar të bankingu online. Ne dim të mirat e bankingut online, në ditën e sotme dim benefitet, uljen e kostove, shpejtësinë e veprimeve, po nga ana tjetër ka dhe mjaft rreziqe që lidhen me vjedhjen e dhënave personale, me rrezikimin e shumave të parave, në qoftë se qytetarët nuk janë të mirë informuar dhe të dinë të mbrohen. Unë do të falenderoja shumë Ministrinë e Arsimit dhe të Sporteve, Ministren e Arsimit, që ne kemi sot prezent, e cila do të flasë dhe do të bëjë një përshëndetje, gjithashtu do të falenderoja dhe Shoqatën Shqiptare të Bankave, të gjithë drejtorët e bankave dhe kolegët që kanë kontribuar. Vetë bankat tregtare me rolin e tyre të përditshëm kryen një funksion në raport me edukimin financiar. Edukimi financiar është shumë i rëndësishëm të fillojë që nga moshat e vogla, pasi informacioni lidhur me paran, me kursimet, me buxhetimin, me financat personale është diçka që fitohet gradualisht dhe fitohet jo vetëm nga familja, por dhe në shkollë, me informacion në shkollë. Prandaj dhe ne kemi bashkëpunuar ngushtësisht me Ministrinë e Arsimit dhe Sporteve për të elaboruar kurrikulat dhe informacione në kurrikulat, në mënyrë që fëmijët, por dhe studentët gradualisht të jenë të informuar sa më mirë mbi parimet bazë. Por sikur se thash, koha ka ardhur që të kemi një informacion jo vetëm për këto dhëna, pra për mënyrat e buxhetimit, kursimit, investimit parave, por edhe si t'i mbrojmë paratë. Nuk do dua të zgjatem, do dua të falenderoj shumë partnerët në këtë fushatë kaq të rëndësishme. Jam besim plot që ky dy javor do të jetë me evenimente shumë të rëndësishme, gjithashtu ne do të shohim dhe konkurset më pas. Gjithashtu falenderoj shkollat, mësuesit, të gjithë nxënësit dhe studentët që kanë marrë pjesë dhe do të marrin pjesë në fushatën
në këtë fushat edukative për paran. Ju falenderoj të gjithëve që jeni këtu dhe fjalën do t'ja kaloj zonjës Manastirliu, ministrës së Arsimit dhe të Sporteve. Ministre, ju lutem. Shumë faleminderit, nderuar Shqipërisë, nderuar kryetar i shoqatës bankave, nderuar drejtues të bankave në Shqipëri, të dashur nxënës që sot jeni këtu prezent. E konsiderojmë shumë të rëndësishëm këtë aspekt të punës përbashkët në fakt që vjen sot në këtë fushat, e cila do të jetë një fushat njavore, intensive, për sa i përket të gjithë atij aspekti dhe dimensioni që jo vetëm shoqëria duhet të mundet pra të përthith më shumë informacion sa i përket edukimit financiar, por edhe brezi i ri kërkon që të përthithet një informacion i rëndësishëm dhe të edukohet mbi ato aspekte që e aftësojnë atë për të përballuar dhe për të menaxhuar më mirë jetën dhe më mirë sfidat e të ardhmes. Dhe pikërisht unë do doja të ndalesha tek puna që është bërë në këto vite, por edhe te ajo që ne duam të bëjmë në të ardhmen sa i përket pikërisht këtij dimensionit të edukimit financiar për fëmijët edhe të rinjt dhe mënyrës se si tashmë në një botë e cila ecën shumë shpejt, në një perspektiv ku të çon edhe më përpara sa i përket digitalizimit dhe të gjithë aspekteve që lidhen me sigurinë kibernetike, të mundet që edhe fëmijët të marrin informacionet e nevojshme në këtë aspekt. Sa i përket kurrikulës që ne sot kemi dhe sa i përket pikërisht edukimit financiar, i cili përfshin të treja dimensionet, që është edukimi ekonomik, edukimi për sipërmarrjen dhe edukimi për karrierën, ne jemi përpjekur në gjithë këto vite që ta integrojmë duke filluar nga klasa e parë deri në klasë 9 dhe në klasë të 12, ku posaçërisht kemi kurrikula, module, të cilat synojnë pikërisht që nxënësit të përthithin ato aftësi dhe kompetenca që do t'i duhen për të ardhmen e tyre, duke e lidhur kështu këto kompetenca dhe aftësi që ato përthithin me një edukim i cili do të mundet t'i vlej pikërisht në profesionet e tyre të ardhshme, por gjithashtu dhe në edukimin që ato duhet kenë dhe si qytetar, pra për ato kompetenca që vetë kurrikula përfshin. Në të gjitha këto kurrikula apo module që ne aktualisht kemi, një vend të posaçëm zë pikërisht edukimi për sipërmarrjen, i cili është frymëzuar edhe nga një bashkëpunim që ne kemi me Junior Achievement në Shqipëri, dhe ku së bashku edhe me Bankën e Shqipërisë ne kemi hartuar module specifike që pikërisht japin informacione fëmijëve në klasa të ndryshme, por gjithashtu edhe të rinjve për mënyrën se si pra duhet që të marrin informacion dhe nga ana tjetër dhe të pajisen me informacione të vlefshme sa i përket edukimit financiar, atij ekonomik, të sipërmarrjes dhe tjetrës. Nga ana tjetër, ajo që ne kemi bërë duke filluar nga viti 2023 dhe pikërisht në muajin tetor, ne kemi miratuar një modul të ri sa i përket një tjetër aspekti që lidhet pikërisht me zhvillimin e karrierës së fëmijëve në shkolla. Dhe informacioni që sot jepet nëpërmjet këtij moduli dhe vetë integrimi që ne kemi bërë për krijimin e bërthamave të karrierës në shkollë, për vetë informacionin që duhet i japim prindërve nga mësuesit dhe nga këshilluesit e karrierës brenda shkollës, sot e ka ngritur në një nivel të ri dhe ndërgjegjësimin e familjeve, por edhe të mësuesve për ato informacion që duhet i japim pikërisht familjeve, por edhe vetë nxënësve për orientimin në karrierë, duke u nisur nga prirjet dhe talentet e tyre. Janë 4 instrumenta që ne kemi evidentuar dhe cilat tashmë janë përfshirë në sistemin tonë të arsimit parauniversitar deri në klasë të 9, nga klasa e 6 deri në klasë të 9, mësuesit dhe orientuesit e karrierës në shkollë kanë mundësi sot që jo vetëm të evidentojnë përmes këtyre instrumentave, por edhe të japin prindërve në përfundim të ciklit të 9 një informacion për fëmijën se ku
ai duhet të shkojë pra të ndjek studimet, nëse duhet shkojë drejt arsimit profesional apo drejt arsimit të përgjithshëm. Ky është vetëm një hap i parë, implementimi i të cilit do të fillojë pikërisht këtë vit me një letër të personalizuar të prindërve për prindrit nga mësuesit për të orientuar pikërisht të zgjedhjen e formimit të fëmijës drejt arsimit profesional apo të përgjithshëm, dhe gjithashtu ne jemi duke vlerësuar dhe duke punuar për modernizimin e kornizës kurrikulare, ku jo vetëm do të ketë një riorganizim të kurrikulës ekzistuese për kompetencat e reja, sikurse janë kompetenca digjitale dhe aftësitë digjitale që duhet fëmijët të marrin gjatë edukimit pra në ciklin e arsimit parauniversitar, por nga ana tjetër dhe kombinimi që duhet ketë kjo kurrikul pikërisht me edukimin financiar, atë ekonomik dhe të sipërmarrjes, ku ne tashmë duam që të mundet të rrisim dhe të ngrëmë në një nivel më të ri këtë kurrikul duke integruar pikërisht edhe me edukimin digjital, ashtu sikurse edhe guvernatori e përmendi. Shumë e rëndësishme në këtë aspekt është pikërisht bashkëpunimi mes të gjitha palëve të interesuara, patjetër që ne në arsim kemi për fokus kryesor edukimin e fëmijëve tanë, me të gjitha ato kompetenca dhe aftësitë të cilët ato duhet të kenë për të menaxhuar jetën e tyre, për të menaxhuar të ardhmen e tyre dhe për të bërë zgjedhjet e duhura për të ardhmen e tyre, dhe një prej këtyre elementeve është pikërisht dhe edukimi financiar që ne do ta kemi në prioritetet punës sonë për të ridimensionuar kurrikulën ekzistuese dhe për të përfshirë akoma më shumë elemente të prekshme brenda kurrikulës, ku hyn këtu edhe projektet praktike, pra dimensioni praktik i kurrikulës duhet aktivizuar akoma më shumë në shkolla në mënyrë që të kemi mundësi që këto dije të mund përkthehen në praktik dhe këto instrumenta që ne ofrojmë në shkollë të mundet që t'i vlejnë vërtet në të ardhmen nxënësve tanë. Unë dua që t'ju falenderoj edhe një herë për gjithë bashkëpunimin, jam e bindur që projektet që fëmijët do të prezantojnë sot janë projekte të cilat tregojnë pikërisht atë aspekt që lidhet me praktikën, pra dijet e marra tashmë janë vendosur në praktik dhe nëpërmjet projekteve të cilat ato kanë realizuar do të mundet gjithashtu edhe të jenë modele shumë të mira dhe për shokët e tyre në shkolla të tjera. Mendojmë që viti tjetër të jetë akoma më shumë i fokusuar tek projektet që të përfshin dhe një numër më të madh shkollash, kështu që së bashku me guvernatorin, por edhe me banka do të bëjmë një tjetër përfshirje sa i përket shkollave në të gjithë vendin, duke marrë këtush dhe shkolla pilot për të krijuar kështu një rrjet sa më të mirë të angazhimit pikërisht në lidhje me këtë dimension që ne duam ta fuqizojmë akoma më shumë, që është pikërisht dimensioni i edukimit financiar tek fëmijët dhe të rinj. Shumë faleminderit edhe një herë për gjithë mbështetjen dhe angazhimin tuaj. Faleminderit shumë zoja ministre për gjithë punën e vyer në drejtim të edukimit financiar. Fjalën ja kaloj kryetarit të shoqatës bankave, zoti Çella. Mirëdita të gjithëve, e nderuar zonja ministre e Arsimit dhe Sportit zonja Manistreliu, të nderuar zoti guvernator Sejko, të nderuar kolegë, të dashur nxënës, është kënaqësi që jemi përsëri në kuadër të javës së paras, një temë shumë e rëndësishme, por dhe një çështje mjaft e rëndësishme për vendin tonë, ajo e edukimit financiar. Unë emër të shoqatës së bankave dua edhe një herë të jap mbështetjen e plotë të bankave në kontributin që ata japin për sa i përket edukimit financiar. Gjatë ditëve të kaluara, po dhe në ditën vazhdim, shumë nga ekspertat tanë kanë qenë në trajnime të vazhdueshme në shkolla dhe universitete për të përçuar tema të ndryshme që kanë të bëjnë me edukimin financiar, duke filluar nga cyber security, mobile banking, po edhe paraja dhe funksionet e saj. Edukimi financiar është mjaft i rëndësishëm, sidomos për brezin e ri. Prandaj ne kemi qenë promotor së bashku me Ministrinë e Arsimit, Bankën e Shqipërisë, që të vendosim në kurrikulumet e tyre që në moshë të hershme edukimin financiar dhe të bëjmë këtë brez shumë të njohur me këto terma në të vazhdim. Por edukimi financiar nuk është një temë që është në një javë të caktuar dhe pastaj përfundon. Edukimin financiar ne e bëjmë në mënyrë të vazhdueshme. Stafi jonë i bankave e bën në çdo ditë që ne takojmë klientin, që mundohemi t'i sqarojmë se si funksionon një produkt, si është në benefitin e tij një investimi caktuar, një kredi e të tjerë. Ne shohim me kënaqësi që
njohuritë financiare kanë ardhur edhe në rritje, por prap jemi larg vendeve të Evropës dhe kemi shumë punë për të bërë në këtë aspekt. Nga gjithë aktivitetet që janë kryer gjatë këtyre ditëve do të kryen, dohet veçoja Kuicin Evropian të Paras, një iniciativë e shoqatës së bankave, së bashku me Bankën e Shqipërisë dhe Shoqërinë e Sigurimit të Depozitave, ku nxënës të moshës 13 deri në 15 vjeç mblidhen së bashku për të testuar njohuritë e tyre financiare, por jo vetëm, por edhe për të kënaqur dhe për ta kaluar në një aspekt tjetër edukimin financiar. Është kënaqësi që deri tani mbi 900 nxënës kanë konfirmuar pjesëmarrjen e tyre dhe ditën e mërkurë data 20 do të kemi konkursin kombëtar dhe më pas me ndihmën e shoqatës e bankave dhe sigurimit të depozitave do të marrin pjesë në datën 18 dhe 19 prill në Bruksel për konkursin evropian të Paras. Dhe njëherë doja të konfirmoja mbështetjen e plot që bankat kanë lidhur me edukimin financiar dhe ne do të vazhdojmë dhe në periudhë të ardhshme. Ju faleminderit. Ne kemi shpallur disa konkurse për fëmijët dhe studentët, pra për nxënësit të arsimit parauniversitar dhe studentë universiteteve, të cilat lidhen pikërisht me temën kryesore të javës së Paras. Konkursi i parë i shpallur është ai i vizatimit më të mirë, i cili ftoi nxënësit e klasave të treta të realizonin vizatime të thjeshta për të trajtuar pikërisht këtë temë. Le të shikojmë se si janë përgjigjur nxënësit dhe si e kanë trajtuar ata temën. Fituesit janë, në vendin e tretë janë 3 fitues. Shoqëri Qori nga Shkolla Jo Publike Ylli i Mëngjesit Berat. Alesia Bega nga Shkolla Frym Dashurie Gjirokastër dhe Ambra Capo nga Shkolla Koligusho Pogradec. Atëherë, në këtë konkurim janë paraqitur mbi 350 vizatime, të cilat janë realizuar nga nxënës të 80 shkollave 9-vjeçare të gjithë vendit. Vizatimet konkurse janë përzgjedhur nga një juri e përbërë nga përfaqësues të institucioneve organizatore të javës së Paras dhe të Bankës Amerikane të Investimeve, e cila sponsorizon dhe çmimet për fituesit. I kemi edhe një herë vizatimet? Po. Pra, ky ishte vizatimi i shoqëri Qorit nga Shkolla Jo Publike Ylli i Mëngjesit, Alesia Bega, Shkolla Frym Dashurie. Rrotulloja. Okej. Dhe Ambra Capo. Me çmimin e dytë u vlerësua vizatimi i nxënëses Pamela Gjoni nga Shkolla Pal Ëngjëlli, klasa e 3B, Tiranë. Dhe me çmimin e parë u vlerësua vizatimi i nxënëses Andja Shehu nga Shkolla 26 Nëntori, Tiranë. Atëherë, ftoj në skenë fituesit, ftoj edhe përfaqësuesit e ABI Bank, zonjën Alda Shehu, drejtore divizionit të segmenteve të biznesit dhe produkteve, dhe zonjën Odeta Paloka, drejtore divizionit të operacioneve, kujdestarisë dhe depozitarit në ABI Bank, për të ndarë çmimet. I kemi nxënësit? Hajde. Bravo. Një duar trokitje. Bravo. Juve si keni emrat? Andi, atje e vendi i parë. Ti, e? I dyti, shumë bukur. Nga vendi i tretë, na mungon kanë 2 fëmijë. Ja, doli dhe një gocë tjetër. Hajde zemra. Kjo është Andja? Andja? Çmimi më i madh se Andja. Mungon shumë. Urime. Bravo për vizatimin. Ne po ju prezantojmë produktin e dytë mbas Paras. Nuk ka qenë kaq i madh në fakt, ka qenë një letër më e vogël dhe është mbas akoma një letër më e vogël që për të siguruar zhvendosjen e Paras në një pronar të tjetri, në një transakcion, në një veprimtari,
nuk bëheshim para se mund t'i humbisnim dhe i vjedhnim, po bëhem me këtë letrën që quhet çeku. Ju me këto të vini besoj për Bankës Amerikane të Investimeve që t'i shndroni në para. Dhe shpresoj që siç i kishit vënë në vizatimet, t'i ktheni në llogari, në kursime që ne t'i fusim në ekonomi dhe të ndihmojmë kreditorët. Faleminderit. Faleminderit, Goca. Mund të vazhdoni. Apo do thoni diçka? Do ndonjëra të diçka? Sot ishte një ditë e bukur edhe të merri vendin e parë është diçka shumë e bukur. Kjo vizatimi që bëra unë ishte për të treguar sepse këto janë mënyrat e ndryshme ose të mira që mund të përdorësh për të ardhmen tënde. Unë ju falenderoj që më përzjodhët mua si fituese të tretë për vizatimin e arkës të kursimit. Konkursi i dytë i organizuar është ai me projekte për klasat e 4-ta. Me temë përsëri mbro paratë tua, siguro të ardhmen tënde. Kësaj radhe, ne kishim si synim përmes këtij konkursi që të nxisnim punën në grup. Dhe ky konkurs synonte të ftonte klasat të punonin si një e tërë në drejtimin e mësuesave të tyre për të realizuar projekte të cilat do të prezantoheshin përmes videove të shkurtra rreth 1 minutë e gjysmë. Konkurimi ishte shumë i vështirë, patëm mbi 78 projekte të realizuara nga rreth 2300 nxënës të 50 shkollave 9 vjeçare të vendit. Përzgjedhja ishte tmerrsisht e vështirë. Megjithatë, në bashkëpunim me organizatorët dhe me bankën që sponsorizon Bankën Credence, që sponsorizon fituesit për këtë konkurs, ne arritëm të shpallim 3 fitues. Fituesi i parë është klasa e 4B, nga shkolla Zini Toska Berat, në drejtimin e mësueses Manjola Kanaçi. Le ta shikojmë projektin. Ose se thot mami 50.000 lekë të reja, por nuk e di se çfarë të bëj. Mund t'i fusësh në një kas, U t'i poshes rrogën se mund t'i shtoj zana. Jo, futi në një vend që i di vetëm ti. Futi në një ardh dhe proposi njësoj si piratët. Bli më rroba, për qytet, bli telefona. U kam dëgjuar mami dhe papin që flasin për bankën kombëtare. Aty parat mund t'i rosh shumë mirë dhe mund t'i marrësh kur të mbushësh 18 vjeç. Po, shumë e vërtet, ti mund t'i përdorësh edhe për shkollimin tënd. I më xhama me ato pare, bëj qef naçu atje. Shokët e mi, ju të gjithë më dhat ide të mira, por unë do ta bisedoj edhe një. Babi, Shokët më sugjeruan shumë opsione, por unë mendoj që t'i fus në bankë. e pra, zgjidhja më e mirë. Përshëndetje. Nëse mund t'ju ndihmoj, Do të dorim të depozitoni disa para në emër të djalit. patjetër, parat në bank i keni të sigurta, ato çdo vit rriten me një interes 2%. Djali mund ta shtoj shumën çdo vit. Djali kur të shkojë 18 vjeç mund t'i përdori ato për shkollimin e tij. Dakor. Mund të firmosni këtu? Sigurisht. Projekti i dytë fitues është realizuar nga klasa e 4 e shkollës Frym Dashurie në Gjirokastër, në drejtimin e mësueses Angela Semanjaku. Le ta ndjekim. Mirë se erdhët në shkollën tonë. Sot do t'ju prezantoj me mënyrën që kemi zgjedhur për të mbrojtur parat tona, duke siguruar kështu të ardhmen. Në ambientin e shkollës ne kemi ngritur këndin e kursimeve, e cila funksionon si një bankë e vogël. Çdo nxënës ka llogarinë e tij të kursimeve. Gjatë javës, ne nuk i shpenzojmë të gjitha paratë që prindrit na japin. Çdo të premte, ne shkojmë në stendin e bankës për të depozituar paratë e kursyera.
Një fletë me të dhënat personale, një libër depozitash ku shënojnë me kursimet që vendosin në bankë çdo javë, dhe një tabel ku mësuesja vendos stikera në varësi të përparimit tonë. Nuk lejohet të heqim parat nga banka derisa të diplomohemi nga shkolla. Gjatë kësaj kohe kemi mundësi të mbledhemi shumë të madhe parash. Secili prej nesh do t'i përdori parat për qëllime të ndryshme. Një pjesë të vogël të parave sipas dëshirës së secilit do t'i dhurohen për bamirësi. Dhe projekti i tretë fitues është ai realizuar nga klasa e 4 të shkollës Maqellar në Dibër në drejtimin e mësueses Brigjilda Gjoni. Le ta ndjekim. Ishte një vajzë vjeçare, synimi im është të filloj kursimet e mia për studimet, sepse kam një ëndër për të ndjekur. E ajo është të bëhem një mjek e shkëlqyer në mënyrë që të ndihmoj njerëzit dhe komunitetin në nevojë. Unë jetoj në të tashmen, por që nuk mendoj për të ardhmen. Ndaj shpenzoj sot, por ndihmon kurse diçka për nesër. Unë isha vetëm 6 vjeçë kur pranova për dhuratë një ark të vogël. Nuk isha njohuri për funksionet që kryente ajo. Ngjyrat e të bukura më bën kurioztare që t'i kushtoj vëmendja asaj. Nëna më thoshte se unë aty mund të mbledh paratë e mia. Sa herë që dikush më jepte para, unë i merrja ato dhe i vendosja te karka ime e kushtimit. Familjarët e mi, të cilët më jepnin përkrahje dhe më thonin se pse është e rëndësishme të kursej. Unë kuptova që të menduarit për të ardhmen është zgjedhja më e mirë. Unë tashmë e kam kuptuar rëndësinë e kursimit për të ardhmen, si dhe jam duke kursyer. Po ju, kurse. Atëherë ftoj në skenë 3 fituesit, 3 klasat fituese. Ftoj edhe drejtorin e përgjithshëm të Bankës Kredit, zotin Maltin Korkuti, për të ndarë çmimet. Faleminderit. Janë dhe 3 zysha. Përshëndetje, shumë faleminderit që na keni bërë pjesë e këtij konkursi kaq interesant. Më vjen shumë mirë që gjithë fëmijët të vegjël e kanë gjetur rrugën për në bankë dhe ju uroj suksese dhe në shkollë dhe më vonë. Faleminderit. Faleminderit. Në shenjë vlerësimi për mësueset, Junior Achievement of Albania ka përgatitur edhe disa dhurata simbolike për mësueset. Ftojmë drejtorin e përgjithshme të Junior Achievement of Albania, zonjë Blerina Guga. Jeni të sigurt që për shumë shpejt ata në tabletët, celularet e tyre do të aksesojnë shërbime bankare shumë më shpejt se sa prindërit e tyre. Por në këtë sanduiçin midis midis nxënësve, më falni, dhe ne që japim shërbime të shumëllojshme, nuk do të harrojmë mësuesit, të cilët përveç ngarkesës së zakonshme apo të jashtëzakonshme që kanë në përditshmërinë e tyre, kanë edhe, le të themi, stigmën që janë ata përgjegjësit e vetëm për edukimin financiar dhe përgatitjen e brezave. Po java e paras dhe çfarë ndodh midis viteve na tregon që nuk janë mësuesit vetëm, që është shumë kollaj të ankohesh, po ne që jemi gjithë në sallë tregojmë që është akoma më kollaj të bashkohesh kur ke njerëz me vizion, ashtu siç janë të gjithë drejtuesit dhe bashkë organizatorëve të javës paras. Kështu që ju falenderoj dhe shitemi vitin tjetër. Konkurs, siç e thash, ishte shumë i suksesshëm dhe përzgjedhja e fituesve ishte mjaft e vështirë. Për këtë arsye, në moment të fundit, përveç 3 fituesve, ne morëm një vendim që të jepnim dhe 3 çmime inkurajuese për 3 klasa të tjera, të cilat janë klasa e 4A nga Shkolla e Mesme e Bashkuar Besnik Hidri, Shënavlash Durrës, në drejtimin e mësueses Mirela Maxhaku. Mund ta ndjekim projektin. Kursimet krijohen atë kur ti merr një pjesë të fitimeve të tua dhe në vend që ti shpenzosh në moment, i shpenzon më vonë. Nëse punon fort,
Duhet të mendosh edhe që ti hargjosh ato para, por edhe ti kurthesh, apo jo? Besoj që po, teta. Shumë mirë atëherë, mos i shpërdoro paratë tua në modën e fundit të veshjeve, as më tepër për diçka që nuk të pëlqen. Kurthimi i parave është i rëndësishëm. E shikon të ke që gjysha si i pëson që kava? Mirë është që të mos më do vetëm që të argëtohemi, por duhet të përgatitemi edhe për të nesërme për ta. Çmimi i dytë inkurajues shkon për klasën e 4 të shkollës së mesme të bashkuar Imzot Lucian Agostini në Vaun e Dejës, me mësuese Valentina Gjonin. Unë mendoj se nuk bën për që kërkuar prindëve gjithmonë para dhe për t'i harxuar në shkollë. Në shtëpinë tonë kemi një orë kursimi që të na çojë në pamirësi. Keni të drejtë të gjithë, nëse nuk e përsen sot të vogël, nëse nuk do ta kemi kur të madhe. Dhe çmimi i tretë. Çmimi i tretë inkurajues i këtij konkursi shkon për klasën e 4 të shkollës nëntëvjeçare Kuçan në Elbasan, në drejtimin e mësueses Ariola Gjata. Ne jemi klasa e 4 të shkollës Kuçan dhe gjatë javës globale të parasë fituam njohuri të reja dhe mësuam fakte interesante rreth monedhave dhe kat monedhave. Zhvilluam aftësi dhe u argëtuam pa masë nëpërmjet lojrave të ndryshme interaktive. Ditën e parë mësuam rreth financave personale, mësuam për buxhetin, mësuam për kursimin, mësuam për llogarin bankar. Mësuam për paranë dhe investimet dhe përforcuam njohuritë tona nëpërmjet kvizave të ndryshme. Ditën e dytë u punuan tabelat e parave dhe u njohëm me pamje dhe vlerat e tyre. Mësuam se monedat dhe kat monedat i vendosin në vend përkatëse në portofole. Ky aktivitet argëtues na mësoi gjithashtu të provonin ndjesitë e parave të ndryshme në duart tona. Ditën e tretë u kthyen shitjes së blerës, menaxhohen shitjen e produkteve të gatuar nga nëna tona dhe fitimet vendosen të përdoren si buxhet për klasën tonë. Ditën e katërt folëm rreth profesioneve të ndryshme dhe mënyrat e fitimit të parasë. Madje më shumë për kushtim. Ditën e fundit po huam një zëri. Lekët nuk lidhen e vetë. Duhet t'i ruajmë më mirë ato. Ne tani mund t'i njohim dhe mbrojmë më mirë paratë tona, që të kemi një të ardhme më të sigurt. Falë këtyre njohurive, me detyrë e organizatorëve që mot të krijojnë një çmim të vërtetë, të mendojnë të diversifikojnë çmimet sepse fluksi i ideve është shumë inovator, ndonjëherë është duke ecur më shpejt se sa ne. Urime. Atëherë, gjithashtu kemi edhe nga një çmim për mësueset, të mundësuar përsëri nga Junior Achievement of Albania, në shenjë vlerësimi për angazhimin dhe për kushtimin. Ne jemi shumë të lumtur për këtë çmim, sepse edhe çmimi inkurajues na bën që të ecim para në të ardhmen. Faleminderit. Ne u kënaqëm shumë në ditën ku ne zhvilluam shumë aktivitete në shkollën tonë dhe më shumë që më pëlqeu ishte kur ndërtuam bankomatin tonë.
jemi shumë të lumtur sepse morëm pjesë në një aktivitet shumë të bukur dhe ne mësuam si të shpenzojmë para, si të dhe si të gjallët. Faleminderit dhe suksese. Konkursi i tretë në radio organizuar përfshiu nxënësit e klasave të teta. Ai ftoi ata të realizonin fotomontazhe ose meme për të trajtuar temën e javës globale të paras. Pra, mbro paratë tua, siguro të ardhmen tënde, shmang mashtrimet financiare online. Këtu kemi 5 fitues, të cilët janë përzgjedhur mes një prurje prej 76 fotomontazhesh të realizuara nga nxënës të 40 shkollave nëntëvjeçare të vendit. Fituesit janë Myfarete Koqiu nga shkolla nëntëvjeçare Paftal Berat, klasa e 8. Aisela Doqe, shkolla nëntëvjeçare Drita Pelinku, Tiranë. Kristina Beraj dhe Ada Hoxha nga shkolla nëntëvjeçare Jani Bakalli, Fier. Kevin Dima nga shkolla nëntëvjeçare 4 Dëshmorët, Tiranë. Dhe Irsiona Mënalla nga Kolegji Turgut Ozal, Tiranë. Ftoj fituesi në sken, si edhe ftoj zonjën Vilma Baçe, antare e bordi drejtues për biznesin retail të bankës Raiffeisen. Përshëndetje të gjithëve, është në fakt një super kënaqësi që çdo vit marrim pjesë në një konkurs, shohim ne në fund, po do thosha në një aktivitet goxha të gjerë që përfshin fëmijë, mësues, ka shumë impenjim dhe çdo vit cilësia rritet, unë habitem me thënë drejtën se çfarë mund të arrijnë të prodhojnë fëmijët moshave të ndryshme. Megjithatë, edhe nëse këtu nuk do shohim të gjithë bankierët e të ardhmes, unë mendoj që të paktën shpresoj si nën, po edhe si përfaqësues e Raiffeisenit, të shohim njerëz të mirë të ardhmes, qytetarë të mirë që të rriten dhe të na bëjnë krenar për ato investime që ne po bëjmë gjatë viteve që ata janë në shkollë. Faleminderit. Përshëndetje. Në radhë të parë faleminderit jurisë për çmimin. Shpresoj që me anë të humorit të ketë goditur mendjen e gjithë mashtrimet online. Sepse humori është mënyra më e mirë, shakaja gjysma e së vërtetës. Faleminderit. Faleminderit dhe suksese, goca. Konkursi i radhës është ai i videos më të mirë, i cili ftoi gjimnazistët të realizojnë video të shkurtra, rreth 2 minuta, jo më të gjata se 2 minuta, mbi temën mbro paratë tua, siguro të ardhmen tënde, shmang mashtrimet financiare online. Gjithsej në konkurs ka qitën 45 video të realizuara nga 75 nxënës të 27 gjimnazeve të vendit. Videot fituese të konkursit janë përzgjedhur nga një juri e përbërë nga përfaqësues të institucioneve organizatore të javës paras dhe nga Banka Union, e cila sponsorizon çmimet për fituesit. Në vendin e tretë u shpall fituese videoja realizuar nga nxënësit Bora Pano dhe Piro Vesho, nxënës të klasës së 12C në gjimnazin Muharrem Çollaku, Pogradec. Jemi në shekullin e 21 dhe teknologjia ka përparuar mjaftueshëm për të mundësuar ndër të tjera komoditetin e blerjeve dhe porosive online. Mirë po, së bashku me këtë, është rritur ndjeshëm dhe rreziku ndaj mashtrimeve financiare me të cilat po përballemi ditaditës. Mashtruesit financiar përdorin aftësi të mira teknologjike për të shënjestruar dhe cënuar llogari bankare të përdoruesve të pajisjeve elektronike. Shumë prej jush mund të jenë asur së fundmi me një mesazh i cili duket se informon për një pako të mbërritur në magazin,
por që nuk mund të dorëzohet për shkak të informacioneve jo të plota të adresës, apo dhe me mesazhe të tjera, në dukje të besueshme, të cilat provokojnë ndjenjen e dëmshurisë dhe premtojnë sasi të konsiderueshme parash, që të painformuarit për mashtrimet financiare, pa menduar gjatë, mund të bien pre e një mashtrimi me pasoja materiale. Por ti mund të parandalosh. Qëndroj informuar mbi mashtrime financiare, edukor rrethunave phishing, smishing, malware dhe të tjerave të cilat kanë si synim veprime keqdashëse, si vjedhja e informacioneve sensitive dhe parave. Ki kujdes kur bëhet fjalë për transaksione online, përdor gjithmonë lidhje të sigurta të Wi-Fi. Monitoro transaksionet përmes aplikacionit bankar. Nëse nuk e njeh një transaksion në llogarinë tënde, është e rëndësishme të raportosh atë në bank dhe të bllokosh kartën tënde bankare. Duke qenë të informuar në lidhje me mashtrime financiare, ju do mund të mbroni paratë tuaja, të cilat do ju nevojiten për të ardhmen. Mbro paratë tua, siguro të ardhmen tënde. BDA fituese e vendit të dytë është realizuar nga nxënësit e klasës së 12B të gjimnazit 28 nëntori në Shkodër, Rigersa Paçani dhe Rida Puka. Vlerat online dhe transaksionet financiare janë bërë një pjesë e rëndësishme e jetës sonë. Prandaj duhet të jemi të vëmendshëm kundrejt mashtrimeve dhe hakerimit që ndodhin në internet. Në këtë video do të shikojmë disa nga strategjitë më të mira se si të mbrojmë informacionin tonë personal dhe financiar nga mashtrimet në rrjet. Një nga mënyrat më të shpeshta të mashrimeve online janë dyqanet e rreme. Në mënyrë që të mos mashtroni, duhet të siguroheni që linku fillon me HTTPS, nuk ka gabime dërshimore dhe në qoftë se çmimi na duket shumë i mirë për të qenë i vërtetë, atëherë më shumë gjasa është një mashtrim, ndaj duhet ta anashkalojmë. Ky link po pretendon se është nga banka dhe thotë se llogaria juaj bankare është kompromituar dhe që duhet të dërgoni fjalfalimin në mënyrë që të mos ju vidhen paratë. Kujdes, është e rëndësishme që të mos i dërgoni mas kërkujt informacione personale, sidomos emailëve që nuk jeni absolutisht të sigurt se nga janë. Bëjeni një xhiro nga banka dhe banka do të marrë vendimet e saj kundër këtyre mashtruesve që përdorin emrin e saj. Mbro paratë tua, siguro të ardhmen tënde, shmang mashtrime financiare online. Dhe tani kemi kënaqësinë të ndjekim paraqitjen e videos fituese të vendit të parë, të realizuar nga nxënësit e gjimnazit Qemal Stafa në Tiranë. Klea Uldashi, klasa e 12A, Ador Sula e 12A6, Ariola Metalia nga klasa e 1210. Përshëndetje, ju telefonojmë nga Banka Tregtare Nord. Ju jeni Klea Uldashi? Po, ja. Në llogarinë tuaj bankare është vënë një transakcion e dyshimt me vlerë 150.000 lekë. Mund ta konfirmoni që është kryer nga ju? Jo, unë s'kam bërë gjë. Në sistem shfaqet se ky veprim është kryer në datën 10 mars. Jo, a ka ndonjë mënyrë se si mund të anullohet? Ne mund ta anulojmë, na duhen vetëm disa të dhëna. Po më thuaj. Fillimisht, mund të na jepni numrin e kartës suaj të debitit, ju lutem? Okej, një moment, lutem. Atëherë, numri kartës është 8486 0075 5005 9585. Në rregull. Datën e skadencës? 09/2027. Në anën tjetër të kartës keni një numër me 3 shifra. Është kodi i CVC-s. Mund të na lexoni? Dhe me rritjen e rasteve të mashtrimit financiar dita ditës, Banka Tregtare e Nord, por jo vetëm, njofton se në mënyrë absolute ata nuk do të marrin në telefon duke kërkuar të dhënat tuaja bankare, për çfarëdo lloji arsyeje. Dhe nëse ndodh një rast i tillë, ju duhet të mbyllni telefonin menjëherë dhe të raportoni numrin.
Ftoj në sken fituesit dhe drejtoren e përgjithshme të Bankës Union, zonja Flutura Veipi, për të ndarë çmimet për fituesit. Është kënaqësi vërtet, si gjithë kolegët e mi, jemi gjithmonë të surprizuar kur shikojmë punët tuaja. Besoj që jo vetëm ne duhet jemi përgjegjës për edukim financiar në treg, por ju realisht do ditë na tregoni që mundësitë e brezit tuaj, po dhe atyre që do vinë më mbrapa, realisht të i kalojnë edhe imagjinatën tonë. Kështu që është e përgjegjësia jonë për të krijuar ambient në të cilin këtë imagjinat, këtë dije që juve keni, thjesht të mund të zhvilloni gjithmonë edhe më tepër. Uroj që në të ardhmen t'ju shohim dhe pjesë të sistemit bankar. Suksese gjithmonë, mos ndryshoni, vazhdoni gjithmonë kështu. Përshëndetje, unë jam Adori, pjesë e grupit fitues të çmimit të parë nga Gjimnazi Qemaj Stafa. Si fillim doja të falenderoja bankën për të mundësi që ne të shfrytëzojmë kreativitetin tonë, sidomos për një temë mjaft interesante dhe të prekshme. Kjo ishte një pikë të cilën ne u bazuam të paktën tek videoja jon, ishte diçka e cila ndodh në përditshmëri, sado që ne kemi të skenuar, e shikojmë te prindërit tanë, te gjyshërit tanë, dhe realisht informimi është diçka e cila është një aspekt shumë i rëndësishëm. Dhe këtu doja të kaloj tek falënderimi tjetër, siç thash, edukimi është i rëndësishëm dhe kjo ka filluar të paktën tek ne ka filluar në shkolla. Doja të falenderoj drejtorin Klodin, e cila është me ne dhe ta ftoja na bashkohej. Të falenderoj gjithashtu edhe stafin e Gjimnazit Qemaj Stafa, Zysh Rozvanën edhe profesor Yllin, e cila na jep lëndët e ekonomisë si dhe modulet e përshtatshme për ekonominë. Shumë faleminderit. Përshëndetje, unë jam Rigjersa Meridin të prej Gjimnazit 8 Nëntor i Shkodër. Ju falenderoj Bankës Shqipërisë për këtë mundësi që na dha. Ju falenderit për çmimin, jemi vërtet shumë mirënjohës. Edhe normalisht duam edhe me falenderu edhe Zyshën e Ekonomisë, Zyshën e Moza Fishten për mundësinë që na dha neve për me marrë pjesë këtë konkurs. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Piro Vesha nga Gjimnazi Marim Çollaku në Pogradec. Si fillim ne u njohëm me anë të projektit nga profesori ynë i ekonomisë dhe më pas tham përse jo. Mesazhet ishin të cilat na kanë ardhur ne personalisht në për Messenger dhe menduam që pse jo t'i vendosim dhe të bëjmë këtë video. Ndihemi shumë të vlerësuar, pasi në treshen e parë është vlerësim shumë i madh për ne. Faleminderit. Faleminderit gjithëve për mundësinë. Jo vetëm kësaj here, por gjithmonë do t'i bashkohemi iniciativave të cilat synojnë të edukojnë në mënyrë se si të kursejnë dhe financiarisht nxënësit tanë, cilët janë pjesë e një tregu global, gjithmonë më shumë në konkurrencë, gjithmonë më shumë në tendencë mashtrimi, manipulimi e tjera, kështu që nisma të tilla janë vërtet për t'u falenderuar. Faleminderit. Faleminderit dhe suksese. Konkursi i fundit i organizuar dhe i shpallur është ai ESES më të mirë me temë Era e re e sigurisë kibernetike në botën e biznesit. Ky konkurs ftoi u drejtua studentëve të universiteteve dhe i ftoi ata të shkruajnë ese duke ndjekur rregullat e një shkrimi akademik mbi temën, jo më të gjata se 1500 fjalë. Gjithsej në konkurim u paraqitën 10 punime të realizuara nga studentë të 7 universiteteve publike dhe jo publike të vendit. Eset fituese u përzgjodhur nga juria e ngritur mes institucioneve organizuese të javës së paras dhe të bankës BKT, Bankës Kombëtare Tregtare, e cila mundson çmimet për fituesit. Atëherë, fitues u shpallën Ersiona Dervishi nga Kolegji Universitar i Biznesit, Master Finance Kontabilitet. E ftoi Ersionën në skenë. Ronilda Tafa nga Universiteti i Mjekësisë, Fakulteti i Shkencave Mjekësore Teknike, dhe Fiona Golli, Universiteti Mesdhetar i Shqipërisë, Fakulteti i Shkencave Ekonomike. Kam kënaqësinë të ftoj dhe drejtorin e përgjithshëm të Bankës Kombëtare Tregtare, zotin Sejhan Pengapligil, për të dhënë çmimet për fitueset.
Ersiona Dervishi. Ronilda Tafa. Për këtë eveniment të përdhënien mundësisë për akordimin e këtyre dhuratave fituesve të konkursit Era e re e sigurisë kibernetike në botën e biznesit. Bravo. U i përgëzoj fituesit, unë i uroj sukses të vazhdueshëm. Faleminderit. Faleminderit Goca. Ftoj në sken, nëse mund të rini, ftoj në sken për një foto grupi, të gjithë fituesit dhe të gjithë partnerët tanë në organizimin e këtij aktiviteti. Ju lutem, një foto grupi së bashku.